ndarshme, shokëve të tij fesnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të gjithë na e dim se jemi në prag të Kurban Bajramit, që na e bën me dije se para nesh është një ibadet dhe adhurim i cili është i ndërlidhur me Kurban Bajramin. Ashtu si Sadakatul Fitri lidhet me Fitr Bajramin, të njëjtën formë edhe Kurbani lidhet me Kurban Bajramin. Dhe për këtë shkak Zotën edhe emri i këtij bajrami quhet Kurban Bajrami, nga simbolika të veta e ka thërrin e kurbanit. Dhe çdo besimtar, çdo musliman pyet dhe parashton pyetjen se çka është esenca, çka është shkaku, arsyeja sepse ka mbetë ki kurban. E gjithë kjo fillon me fjalën Allahu Azza wa Jall, ku thot Allahu Subhanahu wa Taala fa basharnahu bi gulamin halim. Dhe na thot Ibrahimin e përgëzum me një evlat i cili do të jetë i urtë, i cili ishte i urtë, i devotshëm dhe i mirë. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam an adbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. E thot Allahu Azza wa Jall, kur Ibrahimi urit pak Ismaili, Ibrahimi alayhi salam i tha djalit të vet, o bir, o evlat, tha, jam të pa në ëndër se jam të thërë, kurse ëndrat e pejgamberve janë të vërteta dhe ndodhin për në me. I tha Ismaili alayhi salam, tha, o bab, ban ashtu si e urdhnu, vepra ashtu si të ka urdhnu Allahu Azza wa Jall, mos u hamend, mos më ndo diher a me bon, a mos me bon. E tha, se te gjiduni insha Allahu minë sabirin, e tha, mu me iznin Allahut, me lejnë Allahut, ki me më gjetë nga durim taft. E une me lejnë Allahut, ka me bo sabër, që ti ta qesh në vend, urdhnin Allahut Azza wa Jall. Që me qunë vend, urdhnin Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu Azza wa Jall, falemma tellehu bil jabin, nadejnahu eja Ibrahim, kad saddakta rruja, inna këdhalike nëgzil muhsinin. Thot Allahu Azza wa Jall, e kur Ibrahimi e boni gati, e përgadit, e boni hazër e vladin e vetë, edhe e këthejnë krah për me prej, wa nadejnahu eja Ibrahim, edhe na e thirëm, o Ibrahim, e qovën vend, urdhnin e Zotit tënd, e na thot, kështu ish për blem besimtart e devotshëm dhe të sinqert. Kurboni është ibadet dhe adhurim që ka qenë të gjithë miletet, të gjithë umetet. Dhe nuk është se vetëm tradit, nuk është se vetëm zakon që ne kemi trashëguar nga të parët e tonë, por së është ibadet dhe adhurim, me cilin ibadet dhe adhurim robi afrohet tek Allahu Subhanahu wa Taala. Dhe sot do t'i përmendim disa mesele të cilat dalin nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që duhet t'i ketë parasysh çdo musliman që kur të bën niyet thel kurbanin e tij, se çfarë kushte, çfarë sharte duhet plotëson kurbanin e tij. Kurse për hukmin e thërjes së kurbanit do të flasim në hutbën me lejnë Allahu Azza wa Jall. Sot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, arba'un la tajzi. العوراء البين عورها والمريضة البين مرضها والعرجاء البين عرجها والنقاء التي لا تنقى. Thot katër kurbane nuk pranohen. Katër sifate, nëse i ka një kurban, apo njënin për këtive katërve, nëse i ka një kurban, ai kurban nuk bohën të kabu. Nuk e pranon Allahu Azza wa Jall. Dhe pranimi i kurbanit rjedh nga zemra e mirë e muslimanit. Dhe besimtari atë sa ma shumë ka devotshmëri, atë ma shumë mundohet me zjedh kurbanin ma tamam dhe ma të mirë, e ma të bukur, ma të pranushëm të ka Allahu Azza wa Jall. Kurbani është nishan dhe simbol i gjymartëlëkit të një muslimani.
Për këtë shak kurbani përmendet edhe të meselja e Habilit dhe Kabilit. Kur kanë dash ata të di vlazit me ditë se kush e ka ma të ma, kanë marë e kanë zedhë, kanë një kurban, edhe kujt kanë thonë, kam ja marë Allahu kurbanin, kam ja bo kabun, do më thonë, a e paska të ma. Dhe Habili shkoj e zgjodhi kurbanin më të mirë që e kishte, kurse Kabili shkoj e zgjodhi kurbanin që nuk vlejke as pes pare. Dhe Allahu Azogjel, ja boni kabul kurbanin Habilit dhe ja refuzoj kurbanin prap kujna Kabilit. Thot kurbani është sasi matëse e gjymetlëkit të një njerit, se saj është në raport të mirë më Allahu Azogjel. Dhe shpesher kopratslëki, neqezlëki, del në mejdan edhe me kurbanin, edhe pësë është ibadet, dikush edhe në këtë ibadet nuk mundet me majtë kopratslëkin e vetë, që cjashlëkin e vetë më sheftë, edhe këtu që cjashlëkin e kalëzën se që cjash është. Dhe unë gjithëherë kam përmendë dhe përsëri e përmendë i këtë, që muslimonit këtë parasysh, që kur ta kri një adhërim dhe një ibadet, ta kri deri në maksimum. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, idha amartum bi amrin fa'tu minhu. Thot kur ju urdhnoj me një punë, me një vepër, realizoni atë deri në maksimum sa keni mundësi. Mas tata'tum është hadithi. Atë sa të mundeni, do të deri në maksimum mundoju me realizu dhe me qunë vend urdhnin Allahut azza wa jalla. Pengesat që e pengojnë pranimin e kurbanit janë katër. Dhe këto katër kanë në vete mesele tjera, që të i përmendim shkurtimish këtë herë. E para themi, el aura ul bejin avaroha, kurbani i cili se ka një rinsi, se ka një rinsi hiq, apo e ka ma nuk sheme ta. Se ka hiq një rinsi, apo e ka ama nuk sheme ta. Kjo e ka hukmin si kur mos me pas hiq. Apo i ka të disit, ama qka ka smundje në të disit, e merë hukmin e kësaj. Wal mëridhatu lbejin mëradhuha, thot nëse është e smund me smundje, e cida smundje është ashiqare. Sikur se hajvoni me qenë shumë i dopt, që di që kjo ndosë si pasoj e smundjes, apo hajvoni të ketë smundje në likur, të ketë prerje në barkë, qarje në barkë, apo të rjedhin ligat nga dhe një smundje e mbrëmqme. Kjo është smundje e shqeqare që ka askush së në mqe. Në nuk flasim për smundit e mbrëmqme që nuk i shohim, po flasim për smundje që duken. Për kësha hadithi është el meridha të lbejin në maradoha, thot e smunta e cila e ka smundjen e shqeqare të dukshme, të pashme, që dhe tëtë nuk ka mundësi më hika saj. Wal arja ul bejin arajuha, edhe tëtë kafsha e cila shqepan, edhe shqepumja, është ashiqare e dukshme, apo se ka një në kom, apo i mungon thejmra një në skom, kjo alon ma te i përendalon pranimin e kurbanit. Në po flasmi i ka të të katër të kont, ama ka nuk sandëk në ndonjërën, dhe e shojmë se kur hec, shqepan atër në këtë rast, duhet që të mos e blejmë këtë kafsh. Wal aqfa u leti la tenka, apo wal aqfa u leti la mukha leha, thot edhe kafsha e cila nuk kulot. Kafsha e cila nuk kulot, ka smundje në trun. Dhe për këtë shak në disa hadithe përmendet smundja në trun, e disa hadithe tjera përmendet se nuk kulot. Thot një kafsh e cila del me kulot, ama nuk din kulos, atërë themi se kjo ka smundje dhe kjo nuk vlen për kurban dhe nuk ban me prej për kurban. Këtë që përmendin vlen edhe të kafsh të mdoje dhe të kafsh të vogla. Dhe këto që përmendin janë për atë që është ma pak. E nëse është smundja maj madhe, apo pengesa maj madhe, atërë themi, alo, ma përparsi ka që këtë kurban mos me e blej dhe mos me e bonje që me e therë atë. Po përmendmi disa mesele këto,
që kanë të bëjnë me therin e kurbanit që shpesher na i keq kuptojmë. E para, nëse therët kurbanit dhe në të del kurbani i vogël, apo del se kafsha ka qenë me barë, dhe ka hajvan të vogël në barkin e sa, kurbani është kabu dhe e pranon Allahu Azza wa Jalla, nuk është për obligim që me shku me blej tjetër kurban, por qatë që e ke therë, që ajo bëhet kabul të Allahu Azza wa Jalla. Dhe kurbani i vogël që është në barkë të saj, zakonisht ka shpirt, mirët edhe therët dhe lejot që me hongër edhe të voglën. Mirët dhe therët edhe ajo, lejot me hongër edhe atë. E kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se çka ti bëjmë kësaj. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha zakatuha zakatu ummiha. Tha therrja e saj është therrja e nënës së saj. Nëse e ke therë të madhën, atër nuk kuptohet se edhe e vogla është e thertë. Por ajo që duhet në pas parasysh ose të gjartë, i din këto rende dhe takim parasysh se kafshë e cida është me barë, të mos e nxjerrë në treg sepse është pamje e cila mërzit njerëzit. Pamje e cila çtin në gjina dhe dhimët ajo e vogël se ja morë shpirtin, do të duke pas mundësi që ajo me lindë në mënyrë normale. Kjo themi që të kemi parasysh që edhe të gjartë të mos i nxjerrë në treg kafshë të cilët janë me barë, por edhe nëse ban vaki që një kafsh me ble me barë, lejohet që atë kafsh me e therë dhe nuk ke mëkat dhe nuk ke gjuna pse ajo ka dalë me barë. Dhe kurbanin e ki kabull dhe makbull të Allahu Azza wa Jall nuk ka nevoj me boshibe. Sepse është ajb dhe mani që ti se ke ditë, është një send që ti nuk e sheme si të ty. Dhe ti do të thotë se ke bo me dëshirën tonë. Përmend me këtu meselen, nëse kafsha në qartët dhe hik, masi që i ki ble qnosh, masi që i ki ble saksalem, nëse kafshat në qartët dhe hik, lejo që atë kafsh me kap dhe me therë, dhe kurbanin e ki tamam dhe kabul. Nëse kafshin e ki ble tamam saksalem, duke transportu të shpia jote, ndodhë që në bagaj të kerit me u thi brina, nuk ka kur një farë pengese që me therat kurban. Apo ndodhë, Allah më se boftë, që duke e transportu, me u thi koma, lejo që atë kafsh me therë, sepse kur e ki blejnë momentin e duhun, ka qenë saksalem kafsha. Edhe ti dhe mundu me mishe me shpirë që me zjedhë kurbanin më të mirë. Por nëse ndodhë, pa dëshirën tonë, duke i martë i shkacit dhe sebepet, a i kurban është kabudhë. Por nëse parashrut pyetja, po mirë, mu Allah azogjel më ka dhonë, a ban unë ketë me prej sadaka e me shpërnda e me blin një tjetër, po, thëjna kjo banë. Por na po flasim për njerin që i ka pas 100 euro të fundit edhe që atë i ka da ka blej kurban. Edhe vjen të shpia e thënë komën. A kina mi thonë këti ti s'ki kurban, apo kina mi thonë thërë kurbanin, se Allah azogjel të banë kabullë si ta din një jetin se ti e ki blej, me një jetë mirë dhe ki e mundu që me zjedhë kurbonin më të mirë që i ke pa. Kjo është diçka, kjo tjetra është diçka, themi, kjo është kabull dhe lejot me prej, a nëse diku shpit, po mund ka dhonë zoti, unë e kam qef ketë me therë me dhonë sadaka, e me shku me bleni tjetra, alo më të mirë se kjo me therë për kurban. Thëjna, kjo është alo më mirë. Kjo është alo më sevap. Por në po flasim shtash, a ban, a nuk ban. Kjo është diçka tjetër, a është më sevap, a nuk o më sevap, është tjetër mesele. Dhe këshilla e fundit që këtu ja drejtojmë gjithë muslimanëve është që muslimani lejohet me bë pazar për blerjen e kurbanit. Lejohet me bë pazarlëk për blerjen e kurbanit. Dhe duhet ta ketë parasysh se kur blen kurban të mundohet ta blen kurbanin më të mirë që e sheh. Që mos mu bë cici jash e me kursi me këshir mu bë domaçinat mëdhej kur vjen shprejhe therja e kurbonit. Qatë dit liroj e dorëm, se jep 10 euro ma shumë, 20 euro ma shumë, nuk bëhet kiamet, nuk bëhet nami. Kemi parasysh që, kur është në pyjtje i badet dhe adhurim dhe adhurim të ka Allahu Azza wa Jall, të mundohemi që të qemi në vend ashtu si duhet. Dhe këtu përmendmi disa mesele tjera që kanë të bëjnë me kurbonin. Njëra nga bidatët që është shpallë dhe është përndon në mesin tonë, është që kurbonin kur ta therim likurën t'ja lim me gjak.
apo të marrim nga xhaki kurbanit me ilin ballë dhe vlat fëmijët e shtëpis. Kjo është bidat dhe nuk lejohet. Në asnjë kitab nuk shkruan kjo se kështu duhet me vepru. Që të kemi parasysh që na kur bëjmë ibadet mundohemi që ibadetin ta bëjmë në formën më të mirë ashtu si është razia Allahu Azza wa Jall. E jo na nga mendja jon me shpik gjona të cilat s'kan lidhje me fenë. Por të mundohemi që çdo meseli që na nuk e dim dhe nuk e kuptojmë t'ia parashtrojmë pyetjen hoxhallarëve. Ti pyesim ata. E jo të veprojmë mendën tonë. Nga gjërat të cilat nuk preferon është që nëse i ki dy hajvan në shtëpi kur ta therrish njërin duhesh me fshef tjetrën. Që të mos e sheh duke e therr këtë. Nga meselet që preferohet këto është që kur të therret hajvani të lidhet. Edhe nga meselet e fundit që e përmendi këtu, nëse hajvani i mçart, masi që i ke ble çnosh, e ke ble hajvanin saklam, mirë, kurbani tamam më shkon. Në momentin e fundit mçartët. Edhe nuk ka mundësi me kap. Këtu në këtë rast lejohet me xhujt me mjete që rrokin prej larg, do të thotë që me rrëzu hajvanin e pastaj me shku me therr dhe ai kurban është kabull te Allahu Azza wa Jall. Sikur e përmenda në fillim, nëse dëmtohet diçka gjatë transportit apo duke ndejt në shtëpi, sikur se vjen e ka çenin, e kafshon çenin. Kemi raste të shumta që çenin në momentin fundit e kafshon kurbanin. Çfarë duhet bën këtë moment? Thena lejohet që me therr këtë kurban sepse kur është ble, kur është bën niyeti, ka çenin tamam dhe ashtu tamam shkon edhe tek Allahu Azza wa Jall. Lusë Allahum subhanu wa ta'ala që gjithve të nëjbën kabullë kurbonet, të nëjbën nga musliman që mundon me thejrë kurbonet ashtu si duhet, lusë Allahum azzajal që hatri këtime kurbonave, të nëjshëtoj të mirat, të nëjshëtoj se vapët, edhe të nëjfal gjenahët. E kullë në kauni hadha, wa stakfiru Allah, e li velikum, fa stakfiru, innehu huwa al-ghafuru rahim.